Përshëndetje të dashur nxënës. Mirë se po takohemi përsëri. Sot në lëndën e gjuhës shqipe do të mësojmë njësinë mësimore Gjinia e mbiemrit. Kjo njësi mësimore gjendet në librin Gjuha shqipe 2B në faqe 61. Fillimisht po e shikojmë një fotografi. Çfarë po shihni? Ky pra është një djalë i mirë. Po në fotografinë tjetër çfarë po shohim? Po e shohim një vajzë. Vajzë e mirë. Shikojmë tani fotografinë tjetër. Cila kafsh është kjo? Është tigri. Po si është tigri? Tigri është i shpejt. Po tani çfarë po shihni? Kjo pra është tigresha. Edhe tigresha është e shpejt. Shikojmë tani fotografinë tjetër. Këtu po e shohim një libër. Libër i vogël. Pasaj, ora si është? Është e madhe apo e vogël? Ora e madhe. Shikojmë tani fjalët që janë shkruar poshtë me ngjyrë të kuqe. Është i vogël e madhe. Vazhdojmë tani fotografinë tjetër të shikojmë. Çfarë është kjo? Ky është një obor. Obor i bukur. Po kjo çfarë është? Është një sallë. Sallë e bukur. Mbaj mend. Mbiemri ka gjininë maskullore dhe femërore. Gjinia maskullore e mbiemrit është për shembull i mirë, i shpejt, i vogël, i bukur. Pra gjinia maskullore ka nyjen i përpara. Kurse gjinia femërore ka nyjen e. E mirë, e shpejt, e madhe, e bukur. I lexojmë tani së bashku edhe një herë mbiemrin në gjininë maskullore dhe mbiemrin në gjininë femërore. I mirë, në gjinin femërore është e mirë. I shpejt, e shpejt. Vazhdojnë ju pasaj. I vogël, e madhe. I bukur, e bukur. Ju lumtë. Pra, sot do të mësojmë për gjinin e mbiemrit. Gjinia e mbiemrit është e njëjtë me gjininë e emrit që cilëson atë. Ja disa mbiemra. E bukur, për shembull, mace, e bukur. Nxënës, shembullor. Arush, i vogël. Lepur, i shpejt. Dritare, të hapura. Akullore, e ëmbël, e të tjerë. Pra, mbiemrat e gjinisë maskullore marrin nyjen i, i vogël, i shpejt e të tjerë. Ndërsa, mbiemrat e gjinisë femërore marrin nyjen e, e bukur, e ëmbël e të tjerë. I kuptua tani këto fjalë? Pra, sot do të mësojmë për gjininë e mbiemrit. Kur emri është në gjininë maskullore, edhe mbiemri që e cilëson atë është në gjinin maskullore. Po ashtu, kur emri është në gjinin femërore, edhe mbiemri që e cilëson atë është në gjinin femërore. Pra e kuptuat këtë? Nëse emri është në gjinin maskullore, edhe mbiemri është në gjinin maskullore. Për shembull, djalë i mirë.
Pra edhe emri djalësh në gjinin mashkullore edhe mbi emri ka njën i mirë. Kurse tek gjinia femrore, për shembul, vajzë, e mirë. Edhe emri është në gjinin femrore, por edhe mbi emri është në gjinin femrore. Besoj se kuptua tani. Ju tani du të hapni librin Gjuha Shqipe, 2B në faqe 61. Shkruaj një emër pranë se cilit mbi emër. Pra në këtë detyrë na janë dhënë disa mbi emra. Shikojmë kolonën e parë, e madhe, e pastër, e lartë, i vogël, i ëmbël, i thellë, trim, guximtare, punëtor. Do me thënë, këtu na janë dhënë disa mbi emra. Dhe ne du të gjejmë nga një emër për se cilin mbi emër. Ma thoni një emër që ne mund ta vendosim këtu tek mbiemri e madhe. Bukur, ne do e shkruajmë shkollë e madhe. Pastaj e pastër, bankë e pastër, e lartë, për mbiemrin e lartë, cilin emër mund ta shkruajmë? Pemë e lartë. Po për mbiemrin i vogël, cilin emër mund ta shkruajmë? Laps i vogël. Po mbiemri i ëmbël? Rrush i ëmbël. Det i thellë. Djalë, trim. Vajzë guximtare. Burë, punëtor. Ju besoj që keni thënë edhe fjalë të tjera dhe më të mira se sa këto. Dhe nëse i keni gjetur, emrat do me thënë edhe më të mira, atëheri shkruani si pas mendimit tuaj, jo si pas këti shembulli që janë dhe. Vazhdojmë me ushtrimin e dytë. Ndajmë bi emrat si pas gjinisë që u përkasin dhe shkruaj në fletore. Ne këtu i kemi disa mbi emra. E shpejtë, i ngadaltë, e bukur, i qeshur, e gjelbër, i kaltër, e ngrohtë, i rrëmbyeshëm, e qeshur, i qetë, i cekët, e gëzuar, i ftohtë, e butë, i qetë dhe i shpejtë. E qetë dhe i shpejtë. Pra të gjithë këta mbiemra janë mbiemra. Disa janë të gjinisë femërore dhe disa janë të gjinisë mashkullore. Ju tani dini të daloni cilët ishin në mbiemrat e gjinisë femërore, cilën një e kishin për para, e ose i. Pra, mbiemrat e gjinisë femërore, pra mbiemrat e gjinisë femërore, ka njën për para e, po mbiemrat e gjinisë mashkullore, cilën një e kanë? Njën i. Fillojmë tani të gjejmë njëherë mbiemrat e gjinisë femërore e pastaj mbiemrat e gjinisë mashkullore. E shpejtë e shkruajmë poshtë. Po mbiemër tjetër i gjinisë femërore, cili është? Është e bukur, por ne do të kalojmë tani edhe një mbiemër gjinisë mashkullore të marrim. I ngadaltë e shkruajmë poshtë. Tash do të vazhdojmë me mbiemrin e tretë, e bukur. A është mbiemër i gjinisë mashkullore apo mbiemër i gjinisë femërore? E bukur është mbiemër i gjinisë femërore, shkruajmë në kolonën e parë. Po i qeshur mbiemri, në cilën gjini është? I qeshur është mbiemër i gjinisë mashkullore. E shkruajmë në kolonën poshtë. E gjelbër, çfarë mbiemri është? Çka mendoni, i gjinisë mashkullore apo i gjinisë femërore? E gjelbër është mbiemër i gjinisë femërore. I kaltër është mbiemër i gjinisë mashkullore, pra e ka njën i. E ngrohtë është mbiemër i gjinisë femërore.
i rëmbyeshëm. Lëm i rëmbyeshëm, si mund tjetë? Mbiemër i gjinisë mashkullore apo mbiemër i gjinisë femërore? Gjinisë mashkullore. Besoj se tani i keni të qartë që mbiemrat e gjinisë femërore kanë njën i, kurse mbiemrat e gjinisë mashkullore kanë njën i për para. Kalojmë në ushtrimin e tretë. Në këtë ushtrim, na janë dhënë disa mbiemra brenda klapave. Ju keni për detyrë që të qarkoni mbiemrat e shkruar gabim dhe t'i shkruani sakt ata. Shikojmë, për shembull, mbiemri i gjatë është shkruar pa ë në fund. Çka mendoni? A mendoni që është shkruar gabim? Nëse nuk e ka shkronjën ë, atëherë lexohet i gjatë. Do me thënë, ky mbiemër është shkruar gabim. Dhe ne do t'a shkruajmë sakt atë. I gjatë. E fort, a është shkruar mirë? Është shkruar pa ë në fund dhe lexohet e fort. Pra, nuk është shkruar drejt. Ne duhet ta shkruajmë poshtë e fortë. I ngrohtë, a shkruar mirë? Mirë. Vazhdojmë të mbiemri e bardhë. Nëse nuk e ka shkronjën ë në fund, atëherë lexohet kështu, e bardhë. Pra, dhe ky mbiemër është shkruar gabim. Ne duhet ta shkruajmë poshtë në mënyrë të drejtë. E bardhë. Prap mbiemrin tjetër e kemi e zez. Nuk e ka shkronjën ë në fund. Dhe lexohet e zez. Pra, edhe ky mbiemër është shkruar gabim. Ne duhet ta shkruajmë sakt poshtë. E zez. I kuq është shkruar mirë. E kaltër. Mirë. I shpejtë. A mendoni që është shkruar mirë? Mirë. Zemër mirë, nuk është shkruar shkronja ë në fund. Pra, edhe ky mbiemër është shkruar gabim, sepse nëse nuk ja bëjmë shkronjën ë në fund, ne lexojmë zemër mirë. E shkruajmë poshtë në mënyrë të drejtë, zemër mirë. E dhemshur, i vogël, e madhe, i mbushur, i gjërë. A mendoni që shkruaj mirë i gjërë? Apo duhet të shkruaj ndryshe? I gjërë. Pra, edhe ky mbiemër është shkruar gabim dhe ne duhet ta përmirësojmë dhe ta shkruajmë poshtë i gjërë. Kemi mbiemrin e fundit, flok verdh. Flok verdhë. Pra, nëse nuk e ka një shkronjë ë aty në mes, atëherë lexohet flok verdh dhe është shkruar gabim. Ne duhet ta shkruajmë sakt poshtë flokë verdh. I kuptua tani këto detyra, këta mbiemra? Pra mbiemrat që nuk janë shkruar drejt, duhet i qarkojmë lart dhe pastaj t'i shkruajmë në mënyrë të drejtë poshtë. Vazhdojmë me ushtrimin tjetër. Në ushtrimin e 4, ju duhet të gjeni dhe të shkruani në fletore 3 mbiemra si pas modelit të dhënë. Shikoni, kemi mbiemrin e lodhur, e palodhur, pra mbiemra me kuptim të kundërt, i rehatshëm, i parehatshëm, e mbuluar, e pambuluar. Kështu pra duhet të shkruani 3 mbiemra si pas modelit të dhënë. Nxënës të dashur. Kjo ishte e tëra për këtë orë mësimi. Shpresoj ta keni kuptuar njësinë mësimore nga lënda e gjuhës Shqipe. Shihemi orën tjetër. Miru pafshim!